Aja që aja I fort. Aja krejt, ma dhe I vogën, fort e I mirë. Ani, ani qështime, qështërime, po. E ura, motra dhe vaze të Prishtines dhe të gjithë qeverisë. Familjarë të dëshmorëve, veteranëve, invalidëve, familjarë të personave të zhdukur, institucione dhe borë dhe dërbëtare, mesë dhe shamië të eksaj epopeje të gërdishme, I nëruaj komandant I ushtërisë të Kosovës, ushtarë, eprorë, Ευρώε, σόγιοι του κουμούρι της Ευρετόρι, του κουτόν πίτρ, ενεπίλια, μόρ, κόμπι, σιωτάρ, σε βίτερ, τη κόκκινάρ, τη φουντερκύε, φόρσα, σερβό, σλάβε, σιτσι τη πούρουρ, ατάκαν ζωτού πίρι, μέρ, του πιέβι, να σώτ, δε σώτ, γιο διέτορ, δίγα τόνα, μόρ, κόμπι, τα τσουχελ, σίπε, Sante existon popli shqiptar, mo, gjuha, servo, tu, në këto të rëjë nuk ka, mu ku komandu. Nga vini e mërë, të përëtorën në komë. Nga asasit të vini, e kemi një obdinim, moral edhe të do të zgashëm, për hirë të ljeve dhe ljeve, për hirë gjokët dhe pjuktes, tu njemi të gjojmë gjuhën e përbashkë, edhe të qërëm Kosovë për përra, ashtu qërëm të përrije, si popullë dhe si kam. Ju falem dhe.